Fundmi, një raport i qendresës qytetare me autor Dimitër Zgurën, cilin unë kam studio. Dimitër, përshëndetje, faleminderit për kohën tënde. Faleminderit. Evidenton dhe ngre dyshime mbi lishmërinë e këtij komisioni të i cili është ka nisur funksionin prej disa javësh nga një rezolutë e janarit të këtij viti e cila ishte si indicie nga majoranca. Dimitër, përshëndetje. Fillimisht, cilat shihen si ndërhyrjet në pushtetet e qeverisjes, pushtetin ekzekutiv, pushtetin legislativ dhe pushtetin gjyqësor të këtij komisioni? Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën së pari. Në radhë parë, kur vjen fjala tek ndërhyrjet që ky komision synon të bëjë tek pushteti gjyqësor kryesisht dhe veçanërisht tek struktura e posaçme antikorrupsion, vetë qëllimi i këtij komisioni ka lidhje ose një nga qëllimet kryesore lidhet me thellimin e reformave në luftën kundrejt korrupsionit. Dhe në këtë drejtim, ky komision synon të bëjë disa studime apo analiza të situatës dhe më pas të marrë nisma legjislative. Nuk është ndaluar të ndërmerrë nisma legjislative për reformimin e sistemit të drejtësisë apo për reformimin e çfarëdo lloj nisme që gjykohet e nevojshme për përmirësimin dhe për avancimin e mëtejshëm të Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Por ajo çka është parë me shqetësim nga ana e qendresës qytetare edhe në raportin ton lidhet me faktin se ky komision vjen në një moment kur struktura e posaçme antikorrupsion është duke kryer detyrën e të saj në një mënyrë shumë të mirë, le të themi, sepse vendimarrja e prokurorisë nuk bëhet kurse si subjekt i hetimit apo i analizës nga ana e organit legislativ, por janë vetëm gjykatat ato të cilat mund të marrin vendime dhe të jenë pjesë e kontrollit dhe të ushtrojnë kontroll mbi punën e SPAK-ut. Dhe në të njëjtën kohë, Parlamenti aktualisht i ka të gjitha mekanizmat ligjore dhe kushtetuese për të kontrolluar punën e institucioneve të pavarura, duke përfshirë këtu edhe SPAK-un. Nëpërmjet raportimit. Nëpërmjet raportimit që këto institucione janë të detyruara të bëjnë brenda vitit pasardhës deri në 6 muajt e parë të vitit pasardhës. Në këtë kontekst, qendresa qytetare ka parë shumë me shqetësim, po edhe publiku, po edhe vetë institucionet e pavarura kanë parë me shqetësim dëshirën e majorancës për të kontrolluar të institucione nëpërmjet krijimit të mekanizmave ekstraligjor, nëpërmjet krijimit të një komisioni fillimisht dhe më pas ndërmarrjes të disa iniciativave të tjera ligjore për të krijuar mekanizma ekstraligjore, ekstrakushtetues për të vënë në kontroll punën e këtyre organeve. Nëse lind nevoja për të përshtatur ndoshta me akuisin e Bashkimit Evropian për legislaturën për organet e pavarura, si bëhet ndërhyrja? Ligjërisht, si duhet jetë kjo ndërhyrje? Dhe nëse e kemi ne aktualisht këtë nevojë? Për të përshtatur, edhe po të referohemi, sepse fillimisht në rezolutën e kuvendit, po edhe në vendimin e kuvendit që është miratuar ngritja e këtij komisioni, theksohet në fakt si bazë për ngritjen e këtij komisioni, raporti screening i Komisionit Evropian, po edhe progres raportet për Shqipërinë. Po të referohemi këtyre raporteve, kur i takon luftës kundër korrupsionit, këto raporte shprehen qartë se lufta kundër korrupsionit dhe ajo çka Shqipëria ka nevojë në drejtim të luftës kundër korrupsionit është të thelloj pandeshkueshmërinë dhe të ndërmarr masa ndaj pandeshkueshmërisë, duke dënuar zyrtarë të lartë dhe persona që janë përfshirë në krimin organizuar dhe në korrupsion. Dhe kur vjen puna tek luftimi i pandeshkueshmërisë dhe kësaj kulture nga institucionet shqiptare, këtu është një kompetencë e SPAK-ut, po dhe e gjykatave dhe prokurorive të jurisdiksionit zakonshëm dhe nuk është një kompetencë e parlamentit. Parlamenti në këtë drejtim mund të ndërmarr masa që lidhen me rregullimin e kompetencës së SPAK-ut, por në të njëjtën kohë kompetenca e SPAK-ut nuk është ndërhyrje. Do të përbënte një ndërhyrje sepse vetë kompetenca e SPAK-ut është e përcaktuar shumë qartë që në kushtetutë, që nga ndryshimet kushtetuese, dhe vetë organi i prokurorisë posaçme nuk ka kërkuar ndryshimin e kompetencave, por përkundrazi, të vetë ndryshime që janë bërë lidhen me nivelin e masës së veprave penale që lidhen me korrupsionin, cila masë do të gjykohet ose cilat vlera që lidhen me korrupsionin do të gjykohen nga prokuroritë e posaçme dhe cilat nga ato do të gjykohen nga prokuroritë e zakonshme. Ju përmendni që ka strukturat posaçme antikorrupsioni të cilat nuk mund të ndikohen nga një komision i jashtëm, pra nga një iniciativë re. Si ndërhyjn dhe si ndikon ky komision te struktura posaçërisht e struktura e posaçme antikorrupsion? Atëherë, kjo strukturë e re, duke ju referuar edhe faktit, duke qenë se deri më tani kemi vetëm disa vendimarrje, cila lidhen vendimarrje formale kryesisht me thirrjen për ekspertë, siç ishin ditën e sotme, apo me ftesën që është bërë grupeve parlamentare të tjera që lidhen me grupet parlamentare opozitare për të marrë pjesë në këtë komision, dhe nuk kemi një vendimarrje shumë të qartë. Por po t'i referohemi vetë kornizës së vendimit, i cili është një vendim tërsisht shumë i paqartë dhe
në terma shumë evaziv, duke lënë hapësirë për një interpretim shumë të gjerë të termave dhe të kompetencave të tij, besohet dhe ka dhe indicie që mund të kemi raportet të komisionit, sepse në përfundim komisioni do të konkludojë me një raport dhe mund të kemi raportet të cilat mund të sugjerojnë ndryshimin e kompetencave të prokurorisë posaçme, duke minimizuar këtë kompetencë në drejtim të gjykimit të veprave penale që lidhen me korrupsionin, me shpërdorimin e detyrës apo edhe në rast me që lidhen me krimin organizuar apo vepra penale që lidhen me qëllime terroriste. E përmendët pak. Pra, ju ngrini dyshimet se rekomandimet e komisionit mund të jenë politike dhe në interesa partiake. Po, ky është një nga dyshimet më të mëdha që ngrihet, sepse po ti referohemi vetë vendimit, gjuha e përdorur në vendimin e parlamentit, po edhe në rezolutë është një gjuhë shumë e paqartë dhe shumë evazive që lë shumë hapësirë për interpretim. Për në të një kohë, po të referohemi janarit dhe deklaratave të janarit, të fillimit të janarit, po dhe në datën 18 janar, thurfaqësuesve të mazhorancës nuk e kanë fshehur kurse si dëshirën për të kontrolluar institucionet e pavarura dhe veçanërisht SPAK-un për të minimizuar kompetencat e tyre dhe në asnjë deklaratë të tyre nuk është mohuar kjo dëshirë që ata kanë për të reformuar reformën në drejtësi dhe për të sjellë disa ndryshime të cilat mund të krijojnë hapësira më pas për gjykimin e individëve dhe zyrtarëve të lartë nga prokurorit të zakonshme, të cilat nuk kanë kapacitetin as operacional, pas kapacitetin njërësor për të gjykuar veprat të tila penale. Si jush, nuk është normale, duhet kishte një mesaj, ndoshta, ose një paralajmërim nga institucionet diplomatike në Shqipëri, ka pasur, duke sigur ka pasur një farë mbështetje, edhe pse vinin theksin që duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe të jetë gjithë përfshirëse ky komision apo çdo iniciativë e re këtij formati. Është vënë theksi edhe në këmbëshimin tim, duhet kishte një ndërhyrje më shumë nga institucionet ndërkombëtare kur vjen puna te kjo pjesë. Megjithatë, dhe thirrjet e tyre për të pasur më shumë dialog, më shumë konsensus politik në mënyrën që ngrihen këtij komisioni të bëjmë mbi bazën e një vullneti të qartë politik nga ana e legjislativit. Megjithatë, këto thirrje duken se janë ignoruar. Megjithatë, në këmbëshimin tim vlen për të përmendur thirrjet e drejtuesve të institucioneve të papara, duke përmendur kështu kryetarin e gjykatës kushtetuese, kreun e SPAK, i cili gjatë kohës në raportimin në kuvent ka deklaruar se është, le të themi, kundër çdo iniciative që do të dëshiroj të prej kompetencat e SPAK, por në të njëjtën kohë ka bërë thirrje legjislativit për të ruajtur balancat dhe për të qenë i kujdesshëm në ruajtjen e balancave midis pushtetit legjislativ dhe pushtetit gjyqësor, por dhe atij ekzekutiv. Në ndërkohë, këto balanca duket sikur edhe janë ndryshuar edhe nga vendimi i kushtetutës ditën e sotme, por edhe i para disa kohëve kemi mandatin e deputetes Olta Gjaç, ka ish ministres jashtme prej 2 vitesh tashmë që është në një kalvar mes parlamentit dhe gjykatës kushtetuese. Ditën e sotme ka qenë vendimi i fundit i kushtetueses e cila ka kërkuar nga parlamenti që mandati i deputetes të lejohet të shqyrtohet nga ana e gjykatës kushtetuese. Duket sikur ka një mburoj dhe ju e përmendni edhe në raport këtë nga ana e parlamentit për të mos zbatuar urdhrat e kushtetueses. Po, e vërtet në fakt. Dhe në këtë rast, si do të ndikonte komisioni i posaçëm antikorrupsion në ndryshimin e këtyre raporteve ose në zbatimin e këtyre urdhrave të një pushteti të pavarur ndaj një pushteti tjetër? Është e vërtet në fakt. Në raport ne ndalemi veçanërisht tek seriozitetit institucionit të kuvendit në ndërmarrjen e nismave si krimi një komisioni, i cili ndër të tjera ka për qëllim të forcojë kulturën e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve dhe të vendosë një frymë dialogu konstruktiv midis të trija pushteteve pa cënuar, thuhet në relacionin e ngritjes së këtij komisioni, në ndarjen dhe balancimin e pushteteve. Megjithatë, të gjitha veprimet e kuvendit deri më tani kanë dëshmuar se kuvendi është treguar, është kthyer në një mburoj për të mbrojtur të gjithë interesat personale të përfaqësuesve të mazhorancës, po të kujdo tjetër gjithashtu, me qëllim shmangjen nga përgjegjësia ligjore që vjen nga zbatimi i vendimeve, siç është vendimi i gjykatës kushtetuese. Edhe në rastin e sotëm, vetë kryetari i gjykatës kushtetuese ngrit akuzat shumë të rënda ndaj kuvendit dhe institucionit të kuvendit të Shqipërisë, për sa takon lidhje me faktin e mosbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese, të cilat janë detyruese, përfundimtare dhe janë të detyrueshme për të zbatuar nga secili do organ publik, por në të njëjtën kohë mosbatimi i tyre përbën vepër penale dhe në këtë kontekst edhe qendresa qytetare do t'i rekomandonte vetë kryetarit së gjykatës kushtetuese fillimin e procedurave për të ushtruar kallëzim penal kundrejt drejtuesës së kuvendit të Shqipërisë në raport me mos ekzekutimin e vendimeve, sepse ky nuk është vendimi i parë që nuk po ekzekutohet. Dhe kush mbahet përgjegjës
si individ nga ana e parlamentit? Personin kryesor dhe drejtuesi i kuvendit, zonja Lindja Nikolla, duhet të gjendet përgjegjëse dhe duhet mbahet përgjegjëse penalisht për gjitha veprimet dhe mosveprimet e saj në lidhje me pengimin e ekzekutimit. Po të referohemi kodit penal, mos ekzekutimi i vendimeve gjyqësore mund të dënohet për bën kundërvajtje penale në disa raste, por në rastin konkret për bën krim, sepse nga këto nga ky pengimi i ekzekutimit vendimit gjyqësor vin përfitime për një subjekt siç është Olta Xhaçka, që është aktualisht deputete e Kuvendit të Shqipërisë dhe me mosndërprerjen e saj krijohet një përfitim i padrejtë, cilin ligji e lidh më pas me pasojën e të qenurit një krim dhe dënimin e tij deri në 3 vite burgim. Deri në 3 vite burgim për Lindita Nikollën. Deri në 3 vite burgim. Në ndërkohë, kur kemi rastet përsëritura, për shumë kemi një vendim tjetër gjukatës kushtetuese për votën e diasporës, e cila ende nuk është implementuar. Dhe nëse nuk implementuar në zjedhe 2025-ës, kemi zjedhje të pavlefshme, ligjërisht mund të konsiderohen si tila? Të gjitha vendimet e gjukatës kushtetuese duhet ishën zbatuar nga kuvendi, është rasti i votës e diasporës, është rasti i parashikimit të një dispozitën në kodin penal që lidhe me protestat, në kohën kur Indjeri Klodian Rasha u vra nga një policë, shumë qytetarë u burgosën për shkak se protestonin pa marrë një leje në tërk organet paraprake, gjë që përbën një nonsens juridik dhe që më pas nga gjykata kushtetuese u shfuqizua dhe ju la detyrë kuvendit për të plotësuar vakancën dhe boshllëkun ligjor që ekzistonte, sepse nuk mund të merret leje për të organizuar një protest, thjesht duhet njoftuar organet kompetente. Dhe në një kohë dhe ky vendim i gjykatës kushtetuese nuk është zbatuar dhe e vetja gjë që ne mund të themi është që vetë gjykata kushtetuese duhet marrë iniciativë në bazë të ligjit organik, sepse ligji organik e njeh këtë të drejtë, po edhe kodi procedurës penale, për të kallëzuar pranë prokurorisë posaçme institucionin e kuvendit të Shqipërisë dhe kryetaren e këtij kuvendi, zonjën Lindja Nikolla, për shkak të mosbatimit të vendimeve, sepse këto mosbatimi këtyre vendimeve do të sjellë edhe pasoja juridike, qoftë për zgjedhjet e vitit 2025, po qoftë edhe pasoja të tjera juridike që mund të vinë nga gjykata e Strasburgut. E qartë. Dhe një pyetje të fundit. Në rast se kemi gjithë përfshirje në këtë komision parlamentar antikorrupsion, kemi të bëjmë me një ndryshim ndoshta ose e bën më kompetitiv ose më ligjor dhe më shtrëngues ndaj check and balance nëse kemi gjithë përfshirje? Ky komision mund të ishte më i prirur drejt ruajtjes të parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve në rast se do të kishim një gjithë përfshirje. Megjithatë, në çdo rast vullneti politik ndonjëherë mund të tejkalojë vullnetin ligjor. Pra, legitimiteti jo domosdoshmërisht varet nga gjithë përfshirja. Legitimiteti i nismës nuk mund të varet nga gjithë përfshirja, sepse pra, pavarësisht gjithë përfshirjes, sërish ky komision mund të krijojë nisma të cilat mund të cënojnë parimet kushtetuese të ndarjes dhe balancimit të pushteteve, sepse në një rast hipotetik përfaqësues të mazhorancës dhe të opozitës mund të bëhen bashkë dhe të marrin vendime për cënimin e kompetencave, po për të nënshtruar, për të shtuar mekanizma kontroli ndaj prokurorisë të posaçme, por edhe ndaj agjensive të tjera të pavarura, si avokati i popullit, apo dhe institucioneve të tjera që janë ngritur, qoftë kontrolli i lartë i shtetit, apo komisionerëve të tjerë publik. E qartë. Dimitër Zgura, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne dhe që na shtjellove mënyrë shtërruese raportin që ke bërë. Shumë faleminderit edhe ju. Kjo është çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit ju nderuar teleshikues për vëmendjen.